E tani është koha për një protagonist që po bëmbuj të madhe në mediat roze, kemi fjallën për Stivin e It's My Love. Nga Shqipria, enkas për emisionin, Zoom a i ka pranu të flasë shumë gjëra saj për këtë padrejtësive që a i po thotë se janë bërë në formatin e njojeve mes qifteve It's My Love. A me të vërtet ka ndjenja për erëzën, hani psa jo e fundit është kritikuar se gjithë shka qka është bë, e ka bu për loj. Erza në edicionin e kaluar ishte dhe i tha të vërtetat e saj. Tani është koha dhe radha për Stiven. Një djali ri dhe i pashëm, është ky Stivi cili në Kosovë njët më shumë për pjesëmarrjen e tani daljen nga It's My Love. Ai u dhëtoi nga Tirana në Prishtinë për një intervistë ekskluzive, duke mbyllur gojat e këqija një herë për gjithmonë. Kam lexuar komente pa fund dhe unë e di që si publik, se shoh veten si publik, do thoja dhe kam menduar që çka kanë bërë këto këtu. Po që mua nuk mul askush poshtë, për më tep, okej, s'po kalen ofendim. Më ulin poshtë njerëz që janë më lartë se unë dhe të them drejtën aty nuk kam ndier inferior një herë tek ti ndier, do ta thoja. Dhe nuk është gjë që bëhet, por ti ndrojnë emrin e emisionit të vjen It's My Valon, që të duket që sundon ai. Sepse emisioni ka një format, është formati till që është që njerëzit të dalin çift. Ai më duhet të thotë se ishte rastësishëm pjesëmarrja në këtë emision duke potencuar që dëshironte të njihej me njerëzit nga Kosova, nga se i kanë lënë përshtypje të mirë. Herën e parë që erdha në Kosovë, isha për çift një fundjavë dhe aty pash dhe emisionin rastësisht dhe thash ç'të bëj që të ri këtu se po më pëlqente shumë, më pëlqen akoma. Dhe njerëzit më kanë pritur shumë mirë, që të gjithë njerëzit në rrugë që flasin, që të gjithë duken njerëz shumë pozitiv. Ndihem sikur jam te shtëpia ime me njerëzit e shtëpisë. Ai ko më parë pati një romancë me Kriko Rasin, e cila një ashtu ishte pjesë e këtij formati njohesh mes çifteve, por këtu ata nuk e kaluan mirë. Madje Stiv nuk heziton që t'ja nxjerr të palorat asaj publikisht nga se ka shpifur për të dhe erzën, e sigurisht këtë bëri nga xhelozia. Am qafsh, nuk zune men një herë. Për ty dhe erzën thot kjo, e kam thënë mirë që su me dikë tjetër, ke goj me folë për tjerë, thot kjo qa kam thënë, e kam thënë mos ma probleme mu, kjo ka thënë për ju, qa kam thënë, orë kush që ka përmend juve dhe ty dhe erzën, se po më pjerdh mua qa bën ju, për qa shpik kot. I kam thënë shif gjonat e tua se nga unë s'ka ardh në i problem as njëherë, po kjo që ka problemi më duket. Ka thënë apo s'keni që me bë po hajtë se merë mund me erëzën, po me erë i kam thënë në studio thot kjo po hëmi që pas kam shpik për atë unë. Dhe tani në këto moment që kjo donte të gricej me mua që unë këtë gjëra, të intriga, unë i kam bërë në klasë të parë, me një dorë kisha betaren, me dorën tjetër i thoj e tjeve, ti qa ka thënë kjo për ty, jo kur jemi 22 vjetë. Po e sqarojmë pak për publiku në momentin që Kri nuk ishte praneshme në edicionin kur qifti i ri dolën nga emisione. Është aluduar që Steve ka kërcënuar ato që të mos vi, dhe si pas ish protagonistit, kjo gjë nuk është as pak e vërtet, e vazhdon të i bëj publike bisedat intime kusht përfshirë dhe produksione. Nga anë tjetër, më shkruan një robë që nuk pa e përmend emrin nga stafi, dhe më shkruan Steve me këtë sillje nuk më rrin as kund. Unë tani zdia gjë që është bërë si me i hane aty se thashe është emision serios. Edhe i shkruajta, më falë, jam të rupa qipë se akoma nga që i kisha thënë për nesë, kujtova se, kujtova se duhet isha për gjirime. Më thotë, kjo ishte veç një loje emja me gjithë juve. I kam thënë cila, para Kri nuk ka thënë gjë për erëzën asë për ty, se është plot me gabime drejt shprimore nga edhe biseda me Krin dhe me këtë tipen tjetër. Dhe i kam thënë unë, aha, thot, pra, i kam thënë, po nuk jam për lojra, s'dit luaj, kush më prish planet të shkatroj. Ishte pak e tepër nga ana ime, por që nuk mund të mendoj që një person që është 52 vjeç do merret me lojra dhe më tepër, ku është në pozicion me konkurentët me këto, nuk duhet të mbaj që ndrim fare. Ekskluzivisht për NZOOM, Stiv zbulon edhe disa gjëra që publikut asë që doja merte në mendje se bëhen do një harë. Dhe më thot pra të bësh kujdes, që mua për kujdes nuk më thot mami babi im, buj kujdes, sepse nuk mund të më thuash. Thot, Kria ka thënë që ti e me Kristelin për një shoqen time, pra
një sekond se bëjmë dhimbje koka nga gabime drejtshkrimore. Të lexoj si të ka shkruajt. Pra mbasi po doni kesh të më fol undime ndyshe, pra mos dërgo vojsa se stim dëgjoj, pra me mua nuk bën lojna ti a kuptum. Me mua nuk bën lojna, ja ku është. Kjo ishte veç një lojë imja me gjithë juve. Nuk e di sa bipolare duhet të jesh që të bësh këto gjëra. Dhe pra me mua nuk bën lojna ti a kuptum. I kam thënë ti s'ishen mes muhabetit fare, tung thot, as e përmend. O i ditë gjitha thot, kaq pata me të thënë, ti vazhdo. Më thuaj ç'a di, kam thënë. Ti me nënën tënde fol kështu me mua jo. Pra në këtë rast stafi i emisionit në fjalë sipas ish konkurrentit nga Shqipëria kanë mbajtur an duke besuar çdo fjalë që flet një nga pjesëmarrësit. Stiv sqaron këtë gjë duke thënë versionin e tij se në fakt Kri është paralajmëruar të mos futet në mes të dhe erëzës, ama insiston të na bind që fare nuk ka pas kërcënë. Edhe i kam thënë dhe sot më ka marrë erëza 10 herë. Normalisht çdo lojë që krijohet prishi punë si me erëzën si me mua, ti se përmend fare në asnjë moment që po e merr personalet, kam respektuar gjithmonë dhe për këtë gjë s'ka asnjë gjë për të thënë. Fol me erëzën, i kryeni punë më mirë. Bravo ju qofët të gjithëve. Okej, kam thënë. Sa për ju që jeni të lidhur dhe zgjidhur, marrja është e juaja që vini në emision e thuni jemi të lirë për rreni ju jo un. I kam thënë un jam single për të tjerët s'flas. Por që ti kërcno këdo a ry në emision, nga bime drejtshkrimore o zot dhimbja kokës, nëjse, ta regulli unë atë kërcnim, more vesh, krinë se kam kërcënu, i kam thënë e kam parelajmëru, pse ke kap situatën nga bim. Dhe thot në vend që ti marrë sot me gjiru takimin, ti musim këthe përgjire për fletë sot me erëzën e krinë, i thashtë, ta thashtë të skëtheva që në fillim se s'kam robat gati, dhe sa unë prisë e përgjire nga ti, okej, okay, tungë përsid sot, për që ti përdor polup, paritetin tem e të emisionin, tem për me shkatru dikon haro pik. Ska lidhë emisioni, kam thënë materialit i kam qenë për para, e kam marrë me pushime dhe ka vjetë gjëra. Nuk t'ka hije me folë për një njeri që t'ka përkrat ty bashkë në raport me mu. I kam thënë se një fare, thot kjo fletë për ty më shumë se sa për atë. Dhe i kam thënë dosha mund tjetë kështu, prap, ja kam marrë parasysh dhëta, nuk i thash nuk është si që thu ti, për i thash në dosha mund tjetë thashu. Asi du ta njof, i thash po që ti e more personale dhe si më përqiju fare se marrëdhënë me ju kam qeni pasër, ta thash disa herë ti si përmen biseda. Koha mi të rego gjanat e jo fjallët, Stivi, i kam thënë prap, ndoshta mund tjetë dhe ashtu, gjithë si unë këte bisedën e sot me mora si ofendim dhe ullje për mua, sepse dhe njëri ju më i kishë në planet isha unë, ti mund të përdojsh për klikime ajo të mbash anë, se ajo tjetra njëherë po të vjenë emision tre herë jo, unë s'kam nerva të merë me fjallë. Në gjo thotë, mos më shit moral trem, të lutem, kishe bërë më mirë sikur t'ishe marrë me punës edhe me fjallët bushe që kësi edhe ndik ti. E thashë në fillim që unë isha në gjume dhe thjesht qohem me këto intriga klasë e parë dhe i kam thënë, unë jam marrë me fjallë sot? Këtu është pjesa që mi ku zari, se ka thënë më mirë të kishe këtë përgjire mu, ti e marrë me fjallë, ti, tre herë ka thënë ti këtu miku. Kjo po është shuflet më shumë për ty, i kam thënë, s'kam fjallë që atë them, mos më numërom në emision, këtë si dhe s'ma ka bo një ide në sot. Ish konkurenti shqiptar mundohet të asgjith gjithë këto muhabe duke zbuluar edhe fjallet që janë thënë pas i doli nga i emision ku dhe përfunduan problemet. Pse unë jam me skleroz pak? Ja, thjesht, pritse harova. Pas bisedës me Kris, si thash, gruaja në fjallë 52 vjetë që qonë screenshotet me mu, Kris, që i nisem. Edhe kjo Kria më thote ka rritë qëllimin që doje, bravo, unë atë emision nuk shkel më dhe vazhdo shpik akoma më shumë. Nëse se këto janë muhabete shumë ordinere, keni emisionin në orën 7 dhe sido që tjetë kam një imazh, kam një gjë, sa do që kam hynë reality, përpiqem që ti jem më i edukuar, s'do bëhem pjesë e këtyre lumrave, sa do që jam bërë deri diku. A është pishman për diçka, nëse do e kthente kohën, a do vepron të Stivi njësoj? Unë pishman zbëhem për asgjë, se në qëse bëhem, që të pendohem, mërzitem dhe filloj pastaj me stres pse bëra, pse kështu. Kam marrë mësimet e duhura në momentin e duhur nga gjithë kjo eksperiencë dhe nuk do mësimet që marr leksionet nuk i ndroj me 100 eksperienca pozitive se njeriu me këto piqet nga këto mëson që ke të bësh me lloj-lloj njerëzish. Nëse ta lëmona është këtë temë për momentin, a i për në zoom i shpalosë dhe preferencat e ti, për Tinën, Valinjën, Ganën dhe Bajramin, e cilët janë njerëzit që Stivi zdo do në të tishite kur me sy. Janë Dardi dhe Ina, për Dardin për arsyet qarta, kurse Ina më duket shumë simpatike dhe sarkastike që janë dy gjëra që në tërheqin, po vibe energjia që ka marrë nga të dy këta njerëz nuk dua fare që.
Nëse flasim për arsyen e largimit nga emisioni, ishte ndjenja që filloi ta ketë për erëzën, duke rënë dakord që të njihen jashtë, por si po shkon tani ky komunikim? Njeriu kur nis një njohje, un them që niset ose me iden ose që të përfundoj ose që të ndahet. Un nuk jam njëri që them të shkoj ku të shkoj, të notoj në për ujra kot, edhe të qof ku më qonë rjedha se ka vorbula, ka tsunami, qa nuk ka. Kështu që jemi në komunikim të përditshëm, plasni nga neve se shumë mirë shkon. Në edicionin e daljes së Stiv dhe Erza, protagonistët kanë dhënë mendimet e tyre me Styrë dhe Dardi, i cili ka ofenduar rënd Erzën me fjalët më të ulta. Çka ka për të thënë Stiv në lidhje me këtë temë? Edhe kë zbesoj se e merr me fëmijë kur, se s'ka njëri se e merr me fëmijë. Jo, ka kësaj teme. Ka thënë ti se merr sa është me fëmijë. Tani, në qoftë se unë dua ty të jeta Dardit dhe unë merrem që e ka gruan, gocë, se grua s'është ajo se 15 vjeç që ka, po që thjesht nuk merrem se ça për ça fëmia është bekim nga Zoti, është dhuratë dhe për mua kur shoh dikë që jep dashuri pa kushte fëmisë, domethënë është gjë është super e bukur, nuk mund të komentosh dikë. Dhe një njerëz që ka një familje të shëndetshme, që ka një mamë, ka një motër, ka një kushëri ose një gjë, nëse nuk e jetën me dikë dhe ndahet dhe ka fëmijë, ça do bëhet më gjesh? Unë nuk dua të bëjmë keq, por urojmë me gjithë shpirtin urojmë që ti dali te familja vet, edhe të mos ketë fytyrë me dalë përpara, mos më thënë asgjë që ka lidhje me këtë temë. Me qenë Superman familja, i riu nga Shqipëria thekson që kanë mbështetur për çdo gjë që ka bërë e çdo lloj vendimi që ka marrë, për cilë është mendimi prindve të tij për Erzën. Për Erzën më kanë thënë që sa të emisionit, dhe më thënë atë që është ato goca që janë në ty. Edhe kjo e ka favorizu Erzën se është gjeni para atyre, e zgjuar, artikuluar, e bukur, gjitha, dhe më thënë, ka nivele. Ka nivele dhe Erza dhe unë kemi qenë më lartë se të gjithë, modestia, iku, zero. Urojmë që kjo njohje të përfundoj për sëmbari dhe ata të filloj një lidhje nga se duken bukur pra njëri tjetrit. Për ndryshe, Stiv është regjisor me profesion dhe zbulon që së shpeti dal një film i zhanrit horror. Unë jam regjisor, pasion kam aktrimin dhe dua të merrem vetëm me filma më seriale. Aktualisht po bëj regjinë një filmi që mendoj që për një 3-4 muaj maksimumi do nxirret, është horror, është shqiptar 100%, kështu që përgatituni që të shihni filmat e frikshëm. Ai nuk ai kur pa na dhën edhe një mesazh. Jam shumë i njohës, i falenderoj që të gjithë. I them që të mos shohin këto lloj reality, sado që kam qenë vetë pjesë e këtyre, nuk janë këto gjëja që duhem bërë. Dua të them që të mësojnë shkollë, të punojnë fort për gjithë qëllimet ëndra që kanë dhe që mund t'i arrijnë, edhe që të jenë të fortë, sepse njerëzit do të shkelin me këmbë nëse nuk janë.